do të tregojmë tani recetën e tretë. Ti tregoj një dy sekrete? Po. Ne duke bërë bla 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 bla, mollojisa dhe unë, mollojisa dhe unë, po normalisht të kesh arat, kesh edhe bajame, ço të bësh? Punizohet, u shje truri, edhe goja shkon të rovani, që të bëjmë? Rjetë shumë. Nëse është pak, me ta që që do bëni? Op, së përkati pak buzët. Op, dhe tani Niki shtoj djath, Sipër. Sipër. Fillon edhe shkrihet, bëhet ajo kremoze. Pra, asnjëherë mos mendoni se nuk bën gatimi. Thjesht, ne e lam 2 minuta më shumë. Dhe të 2 minuta më shumë bëjnë diferencën. Në diferencën që kemi sot që unë kam mishin, kam vendosur vajin bimor, të më ngrohet, kam mishin qepën. Qepën, si që shikoni, e kam prerë këshu në thikë, që duke si ruaza, si perla. Eh, lavdro më gojë se të shqeva, qa të bëjdo në shkreta? Qa të bëjdo në shkreta, ja? Me gjendë patate, atë gjendë... Gjendë patate. Që e përdurim si buk edhe si gjellë. E shtoj direkt qepën. Tek qepa, e dim shumë shumë që të shtoj pak kësfare kryp. Shumë shumë pak kryp. Një prekje. Nuk shtem kryp, tek mishi, sepse nuk lejon zjerjen. Sa me i më të jetë qepa, aq edhe më e mirë. E kemi thënë që është një ndryshim, është një diferencë, tek qepa, prerja e qepës kërë ne duam tek supat, që duhet e imët, dhe në gjellë nuk duhet e imët. Të supat duhet të tretet, unë këtu duhet që ta përzije mire me kripën, dhe dërsa e përzije mire me kripën, them dhe pa tjetër përbërësit, që kam mishin e vicit që i kam të prerë në kubik të më dhenjë. Kam salcën, vajnë e ullirit, specin e kuqë, pa tjetër kam patate që i kam vendosur në ujë, kam të specin djekës që dikur, kur ishim të vegjel, specin djekës atë rëgonë të kush bën faj, ka një spec djekës. Se nuk funksionon më kjo? Nuk vazhdo më? Kësi të më më shbukos atë rëgjët? Apo ka tjera? Se di, e kam haruar. Ajo, unë kam pasu vetëm një gjëmë. Me një këmbë edhe këtët e dera. Sëpse kjo ishte dhe... Me efikasja. Edhe në klasë. Po edhe në klasë. Me pamje nga drasa. Me pamje nga doti. Pra, gjellë me patate. Sot një gjellë e shpejt, e thjesht, dhe pastaj fundjavë në t'ja lëmë fantazis tua. Le t'i lezojmë produkte të kësaj recete në ekran. Gjellë me patate me mishë, një kokër qep të gririmët, 1 kg patate, të cilat i kemi prerë në kubik, kemi 500 g mish, 2 lukë salcë domate, 3-4 lukë gjelle vaj ulliri, 1 lukë spec i kuqë pluhur, kryp, piper i zi. E nisëm me kaurdisjen e qepës, me vaj ulliri, dhe më pas kemi shtuar copat e mishit. Ja. Dhe mishë jam, për nuk e di më ka ngellur mundja të mbërcira. Ju për të doni... Edhe për të anëzjerim, edhe pak të të asilim në të vezë. Ju për të doni, ju për të doni, sepse ka shumë variante. Edhe zjetë edhe mishë, edhe... Sa më të vogla të prien copat? Këtu, faktikisht, sa më të vogla, normalisht që bëhet aqë më shpejt, bëhet më shpejt, po. Po këtu në nga duen thelat e mishë, pra nuk... Vogla e në ato, nuk quen të mdhaja, tek mesatare, tek copat, se edhe pak dozin do të zvoglohet. Êshtë cilësor, që këshu, mua më bëhet shpejt. Mishë gjithmonë ka cilësit e veta, ka cilësin e parë, ka cilësin ekstrat parë të dytë dhe të tretë. Për më tutje nuk shkoni se përfundonit e laprat, absolutisht. Ato laprat, edhe aji mishë që është që ne mendojmë që jo nuk na duhet, aty shumë mund të bëni buljon mishë. Buljoni mishë, të buljoni mishë, disa mund të vendosni ju. Vendosni një qep, një karot, selino, majdanoz, piperin kokër, dhe ju atë e keni gjithmonë për çdo gatim që ju duhet të bëni. Kështu është tek perimet, kështu është dhe tek buljoni i shpendve. Pra që janë krapule, mund vendosni pjesët e pa dëshiruara që ju doni t'i përdoni. Është shumë mirë buljonin. Këtu, kur them cilësi e parë, atër është kjo cilësi e parë, që mua më do një minutazh shumë të pakët. Më spendoni 5 minuta, se s'ka mishë që bëtë për 5 minuta, po do një minutazh më të shkurtër. Pjesa e mirë mishit, të them të drejten, mua më pëlqen që të ketë të gjitha pjesët e veta. Do thoni ju dhe ajo i dhjami, unë nuk them mërë një dhjami në komplet të mishit derit të gjithë shtresën edhe vendosën. Fë kërkon, kosë kën kërkon, atë lapra, në ajo lapra që ju duket e pa dëshirushme.
Duhen të gjitha nga pak, që të ndjeni shijet. Dhe çdo pjesë e baktis, ka shijet dhe çantë, ka shijet specifike. A t'ju themi një sekret? Kur ju doni të bërni qofte? Pra është kombinimi më i mirë i mishit të pulës me mishin e qingjit. Po. Dhe kombinimi më i mirë është i mishit të derit me mishin e viçit. Pra nëse nuk kanë këto lloj kombinimesh, nuk i keni. Kur ju bëni ato makaronat bolognese atë me kim, a e dini ju që ajo do dhe pancet? Sepse bolognese, originale, originale, është bashkim i tre llojeve të mishrave. Nuk është që ne e bëjmë. Ka shije, ka, ajo panceta, jep shije dhe italianët e përdorin shumë, shumë pancete në të gjitha gatimet. Mos të them pasaj për gatimet e shteteve tjera, po marë italianin shteti fqinj. Këtu ku kam salcën, unë do të ashtoj një lot uj. O, me përzjede vendos këtu direkt, ja. Një lot uj. Po se s'pun thëm dhe një det. Tamam. Si e sjellim në recetën e thjesht, atë të traditës. Po, ja. E sjellim aq thjesht, se duam dhe dëshirojm që edhe ju që na ndiqni nga shtëpia, nga kuzhina juaj, nga salloni, jeni duke gatuar me ne, do thoni, këtë gjell ne kemi gatuar dhe ne dim ta gatuim, se është një nga më të thjeshta. Pikërisht kjo është arsyeja, që ne thjeshta t'ju frymëzojmë, t'ju sjellim një ide që ta gatuani ditën e sotme, të thyeni atë dilemën, çfarë të bëjmë sot për drek, ja një gjell të thjesht me patate do të bëni. Do t'i shtoni në fund fare dhe majdanos të freskët, që edhe ju, teksa na ndiqni ne që dalim në ekran dhe gatuajmë për ju, jemi një prej jush, dhe t'jemi të barabartë, pra që edhe ne këtu gatuajmë, po, një gjellë kaq të thjesht me patate, e pse jo, është shumë e shëndetshme dhe buke gjellë. Të gjithë i dinë, thjesht, ne ja usillim në kujtesë, asë një gjithë tjetër, po nuk do bëni ju patate. Që së mësë mendoni që zdinit dhe sësh më kjo recetë, jo, kjo recetë është ka që thjesht dhe uaj e dim. Ne jemi thjesht, një kujtesë, ose jemi në atë blokun tuaj, ose në telefonin tuaj, a i shënimi. Ajo, ajo jemi. Këtu, si që kam patatet, do të vendos patatet. O, piperin e kuq. Piperin e kuq. Kripën. E gjithë kjo sasi kripe mua më duhet, si kurse do të shtoj. Edhe piperin e zi. Op, piperin e zi. Do t'i jap një kaurdisje. Kaurdisje të mirë. Dhe këtu pasaj duhet të zbuten pak, themi ne. Edhe patate, deri sa t'i shpojmë ujin. Uj, duhet t'jetë. Në nivelin e patateve. Edhe pak të lutë Monikë nëse mundesh. Nuk e mbushim plot, që t'ja morim mend fare, që t'bët aja përmbytja, ne nuk në duhet. Ne në duhet ujin t'a shpojmë gradualisht. Në fillin fare, e nivellojmë direkt në patatën, që mua më duhet edhe pakës më duhet, edhe pak, falemderit, më duhet edhe pak, ja. Ka që t'jit njësh me nivelin. Më duhet speci djekës, më duhet pakës fare vaj. Dhe, gjithë shka është... Majdanozi është në fund fare, më duhet edhe kapaku dhe është, si themu në jo, qok gjyzel, e shpria ime kjo, nuk e gjithë do të dorë nga kjo gjë. Dhe na bëftë mirë, edhe juve që do të agatua një sot, lezojmë pak produkte të gjellës me patate dhe mish, pra kjo recet ka përfunduar, e treta për ditën e sot me të gatimi, e treta e vërteta, dhe ndërko marim edhe ëmbëlsirën, me që se nëse duam, nësa jo është forcuar pak, le ta presim në një copë, të shofim atë pjesën e brëndshme të bukur. Një qepë, 1 kg patate, 500 g mish, 2 lugë salcë domate, 3-4 lugë gjelle vajulliri, 1 lugë speci kuq pluhur, krip, piper, zi dhe, si pas dëshirës dhe mundësis, majdanoz për ta freskuar, dhe në shije për të marrë vlera për majdanozit, vitamin C e të gjithë përbërësit dhe mineralet që marrim prej bimve aromatike, vitaminat, në cilat janë të panumër ta. Qoftë edhe duke i përdorur ato në gatime, qoftë si qajra, qaj bërziloku, qaj në energjiku, qaj majdanozi, edhe për funksionet të tjera terapeutike në organizmin tonë.